Një shqiptar i dënuar me 3 vite burg për drejtimin e një fabrike kanabisi në Britani ka shmangur dëbimin pasi gjykata vendosi se largimi i tij do të dëmtonte vajzën e tij 4 vjeçare. Johnny Leka, i cili kishte hyrë ilegalisht në Britani në vitin 2013 dhe ishte refuzuar disa herë për qëndrim, u kap së bashku me bashkëpunëtorin e tij, duke menaxhuar një plantacion me 1300 bim kanabis në Kumbria. Pasi u burgos, Home Office lëshoi një urdhër për dëbimin e tij në Shqipëri, por Leka apeloi duke argumentuar se largimi i tij do të shkelte të drejtën e tij për një jetë familjare sipas nenit 8 të Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit. Gjykata e Emigracionit anuloi urdhrin e depërtimit, duke theksuar se ai luante një rol kyç në sigurimin e stabilitetit financiar dhe emocional për vajzën e tij dhe se dëbimi do të kishte qenë me pasoja të rënda. Gjykatës e gjithashtu vlerësuan se gruaja e Lekës, me nënshtetësi çeke, do të kishte të vështirë të jetonte në Shqipëri pasi nuk flet shqip dhe nuk ka familje atje. Home Office argumentoi se nuk kishte prova të mjaftueshme për ndikimin negativ tek vajza, por gjykata vendosi në favor të Lekës, duke mbizotëruar të drejtat e tij familjare mbi interesin publik të dëbimit. Vendimi ka shkaktuar reagime me kritik nga konservatorët që e kanë quajtur këtë absurd dhe kanë kërkuar daljen e Britanisë nga EHCR-ja.